një strategji, zotit Berisha, për të kompleksuar dhe ambasadorin në ardhje në Shqipëri? Nuk e di, po ai nuk është se ka pasur një marrëdhënie të jashtëzakonshme edhe të shumë të mirë me ambasadorët e mëparshëm. Besoj do jetë në jetë në rrugë. Në ndryshim nga Jurikim, David Kostelnik e njeh shumë mirë Shqipërinë, e njeh zotin Berisha prej 30 vitesh, e ka njoftur që në vitet e para 90. Ai është një njohës shumë i mirë i çështjeve rajonale dhe të ndikimit turk në rajon, por edhe rus, sepse ai ka operuar në departamentin e shtetit duke monitoruar këto zona, di shumë mirë shqip, turqisht, rusisht, hungarisht, pra është një njohës shumë i mirë. S'ka nevojë për kthyes dhe i njeh politikanët shqiptar më mirë se ç'njohin veten e tyre nganjëherë. Mund të ketë qasje tjetër, mund të sjellë një mënyrë tjetër të sjelljes krahasuar me ambasadorin Jurikim. Në deklaratën që bëri ai publike në Kongresin Amerikan, pra në hearing, ku bëhet dëgjesa për prioritetet që ka ambasadori për Shqipërinë, ai rithekësoi edhe një herë atë që kishte pas vënë përpara ti Departamenti i Shtetit, pra mbështetja e reformës në drejtësi, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, dhe sigurisht menjanimi i non gratave sa tjetë mundur në politikën e brendshme shqiptare. Pra nuk ka ndonjë ndryshim, është vijushmëri e politikës dhe perandorit duhet thënë nuk operojnë me kohën e Shqipërisë, operojnë me kohën e tyre dhe si them vendimet janë afatgjata dhe jo momentale.